u mundohet të levist për me dalë jashtë ujit për vështirë, sepse isha thellësirën më të madhe të detit. Nuk është problemi se po vdes. Kësherë sa interesant. Sigur që e që e tregova. Po edhe nuk është se po vdes. Këtë këna me vdek. Nuk me, kullo mena ale i fen. Nuk ka njëri cili nuk zhduk, nuk i skadon a fati. Njërë, kafsh, gjdo ku që ka frimarje. Po të të ku po edhe, problemi që donë se si ka me taku Allahun Gjeleshanu. A? Kur kam unë pyta Allah i po vepat e mija? Që kam i thonë atina? Si do të logaris namazin? Kur s'kam falë asë njën jetën ti me namaz? Kjo është maja të rishtu shumë vazni. Kur të vetë dhe Allah, marë e fila, deke po, namazin. Si kishe raport me namazin? Me agjerimin, me Kur'anin, me familjen. Ta kemi me muti, a e ki parafituru në jarë, a kemi ndu se kemi taku me muti. Këto janë më të vështira, pra ta du më pregatit, mi dhëmë përgjigje sot, para se me taku me Allahun Gjeleshanu.